ka thon nona mer një vajz shqiptare. Osa po dun ato me mare, prej Prishtinës o derin Tirane. Merja Valles, merja, merja Valles. Për ty si kom thon kërkuj, o jo kërkuj, o jo kërkuj. Zemra venit u mum ka lujt, o mum ka lujt, për ty im ka lujt. Syni bukur mashallah, o ty në... Ka thon nona mer një vajz shqiptare. Osa po dun ato me mare, prej Prishtinës o derin Tirane. Merja Valle. Ne vi përqitri e një surprizë. Vi pasam i surpriza online. Ju urem të trashgoni dhe jetë sa më të lumtur. Ju kam një ditë të përfletzuar për kuptuar se nga kush vjen surpriza. Donat dhe Shkurta, Zoti ju uzoft që të bëni një jetë bashkëshortore, të dashuri, dëmshuri dhe pastërti. Gjithashtu të dy të gjeni lumturi dhe vërtet, ti mbush një vite të ashme me gëzime, urime një qifti, ndeshje të cilit, duke të vërtet krijuar në parajs, të bini gjithmonë së bashku nga burimi dashuris, i cili është një pranverë e fuqishme që derdhet për gjithmonë për ju. Ju urojmë nga thellësia e zemrës të trashgoni dhe të keni një jetë lumtur nga familja jahë. Shumë urime të trashgoni. Nice of them.